إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تمسك بسنته واقتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ثم أما بعد. Të gjitha falëndërimet, të gjitha adhurimet i takojnë Allahut të madhruar. Vetëm Allahun e falëndërojmë, vetëm Atij mbështetemi dhe vetëm prej Tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet me të drejtë përveç Allahut Teala. Një herë dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguar i Tij fundit tek njerëzimi, kreu misionin e ti në mënyrën më të mirë të mundshme dhe në la neve në rrugë të drejtë, në la neve në rrugë të mbarë, që nëse i përmbahemi rrugës e ti nuk do të humbim asë në këtë botë e asë në botën tjetër. Paqja, mshira, bekimet dhe lavdatat e Allahut qofshin për këtë pejgamber, për familjen e ti të ndershme, për shokët e ti besnik dhe për të gjithë ata besimtar musliman që me besnikri e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar dhe të dashur vëllezër besimtar, pa fije dyshimi, besimtari musliman në jetën e kësaj bote jeton në periudha kohore apo në sezona kohore të begatshme. Sezona këto që janë të një pasnjëshme njëra pas tjetrës vijnë tek besimtarët musliman që t'i ofrojnë besimtarve musliman rastin apo mundësin për të kryer ibadete, adhurime të lloj-llojshme. Dhe jemi tash në përmbyllje të një sezone të begatshme, të një sezone të bereqetshme, të një sezone të veçantë e cila vjen një herë gjatë vitit. Jemi në përmbyllje të sezonës së haxhit. Dhe ditët që po i lëm pas, haxhilerët tonë nga vendin, po dhe vendet e rajonit dhe vendet e botës janë kthyer në shtëpitë e tyre, dhe haxhilerët ton në përgjithësi janë kthyer shëndosh e mirë, edhe alhamdulillah kanë gjetë mirë në familjet e tyre. Është begati e madhe me të përzgjedh Allahu në mesin e miliarda njerëzve me qenë besimtar musliman. Është begati e madhe pastaj në mesin e 1 miliard e sa muslimanëve me të përzgjedh Allahu me qenë në mesin e atyre pak miliona muslimanëve të cilët i përgjigjen thirrjes Allahut dhe qëndrojnë në vendet e shenjta, qëndrojnë në vendet e bekuara. Andaj qëndrimin e Arafat, qëndrimin e Muzdelife, pastaj tawafi i haxhit, pastaj gjujtje e gurve, qëndrimin në Mina dhe i badetet të tjera janë një begati, një dhunti e madhe që nuk ja mundësën ndoshta Zotit të gjithve, por u a mundësën atyre që e kanë njetin, që e kanë qëllimin e pastër me qenë ato vende. Andaj, e losë Allahum të ala, të gjitha ata që kanë qenë në haqë, edhe jënë këthyja Allahu të apranën haqën e tyre. Dhe të gjitha atyre që kanë ndërmen këtë vetë që po vije, të shkojnë haxh dhe njetin e kanë të pastë të sinqert, Allahu ja mundsoft atyre dhe neve me qenë prapë mësafir tek Allahu subhanahu wa ta'ala.
Me qenë se haqë u krye agjilerët, janë këthyje, atëherë shtrohet pyetja, çka duhet tash të bëjmë pas haqët? Apo, çka pas haqët? Puna e parë që duhet të bën njeriu pas punëve të mira të mëdha, është që punët e mira t'i pasën me punët e mira. Pra puna e parë mas haqët është që haqën të pasojmë, haqën të përcjelim me punë të mira, sepse haqileret jënë këthyë të pastër nga mkatët, nga gjënahet, ashtu si që i ka falë nana e tyne i ka qitë njetën e kësaj bote. Pra janë dalë prej haqët të pastruar nga mkatët, ashtu si shdel foshnja nga mitre e nanës e pastër nga mkatët. E me qenë se haqileret jënë të pastër nga mkatët, nga gjënahet, atëhere fletën e bardhë nuk duhet ta njëllosin me pikat të zeza, por në këtë fletë të bardhë apo në dosjen e re që po hape tash mas haqit, duhet të shkruajnë aty vetëm ato punë, vetëm ato fjalë, vetëm ato vepra të mira me të cilat është i kënaqur Allahu dhe si rezultat kanë shpërblimin tek Allahu Teala. Dhe punët e mira duhet t'i pasojmë me punët e mira, dhe nëse kështu arrim të bëjmë, atëherë është shenjë qartë edhe për haxhin e pranuar. Sepse haxhileret e kanë pas rastin, e kanë pas mundësin të kthehen me haxh të pranuar. Dhe për haxhin e pranuar, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, el haxhul mebrur, lejse lehul gjezau illa el gjenne, haxhi mebrur, që do të thotë haxhi pranuar, nuk ka ndonjë shpërblim tjetër përveç se xhenetin. Allahu na mundsof neve dhe juve xhenetin dhe begatitë e xhenetit. E me qenë se janë të përgëzuar, me qenë se janë të lajmëruar me xhenet, atëherë nuk mbetet tjetër që të shkruajnë në fletushkat e tyre apo në dosjet e tyre vetëm ato që është e mirë dhe vetëm ato që rezulton me shpërblime, me sevape tek Allahu subhanahu wa taala. Po ashtu duhet me pas kujdes, pas haxhit, haxhileret, por edhe të tjerët, ti kërkojnë falje Allahu te bareke ve teala, sepse mas çdo ibadeti të madh, siç është namazi, apo zekati, apo agjërimi, apo haxhi, besimtarët musliman, duhet ti kërkojnë falje Allahut, të bojnë istighfar, të thonë sa më shumë estaghfirullah, të kërkoj falje Allah, sepse runa Zot ka mundësi në ibadetet tona, nga njëherët na përcjell syfaqësia, nga njëherë runa Zot i bën njeriu punët për hatër të Zotit, por nga pak edhe për hatër të njerëzve. Andaj çdo punë, çdo ibadet që bëhet për hatër të Zotit, ai pranohet tek Allahu Teala. Ndërsa nëse në ibadet në adhurim shoqërohet dikush tjetër me Zotin, ai lloj ibadeti, ai lloj adhurimi nuk pranohet tek Allahu Teala. Andaj besimtarët musliman, pas haxhit, duhet sa më shumë istighfar, edhe ti mos i shoqëja dhe ndjenja se janë haxhi apo kanë marrë ndonjë titull, absolutisht kurfar titulli s'kanë marrë, por e kanë krye një adhurim, një ibadet, dhe janë njerëz të rëndëmt, dhe janë njerëz të thjesht qysh kanë qenë para haxhit, por normal në vepra, në punë dhe në fjalë, janë më të mirë se sa që kanë qenë para haxhit. Allahu Teala në surën El-Baqara në ajetët që flasin për haxhin thot: "Thumma afidhu min haythu afada an-nasu wastaghfirullah." Pastaj zdirgjuni andej ka zdirgjen, kalshohen njerëzit, është fjala prej Arafatit për të poshtë, dhe Allahu thot: "Wastaghfirullah," dhe kërkoni falje Allahut. Pse? Sepse inna Allaha ghafurur rahim, sepse Allahu është falës i madh. Allahu është mëshirues i madh. Haxhilerët pra pas një ibadeti të madh, që është qëndrimi në Arafat dhe është kulminacioni i haxhit, ata zdirgjen shohen pak poshtë në një vend tjetër që quhet Muzdalife. Po menjëherë pas këtij adhurimi Allahu ju thot haxhilerëve që ti kërkojnë falje Allahut. Dhe kërkimi i faljes vazhdon edhe pas Muzdalifes, edhe pas Minas, edhe pas Tawafit, edhe pas gjutjes së gurve, edhe pas kthimit të tyre në për shtëpitë e tyre. Pastaj duhet me përmend Allahun shumë, jo vetëm haxhilerët që kanë qenë në vendet e shenjta, por edhe ata që nuk kanë qenë haxh, duhet ta përmendin Allahun
edhe dhikri përmendja e Allahut është ushqimi i shpirtrave ton. Ashtu që shkanë thonë dietarët e hershëm, nëse peshku nuk mundet me jetu pa ujë, edhe shpirti besimtarit nuk mundet me jetu e pa dhikër, pa e përmend Allahun. Allahu Teala në Kur'anin fisnik në kapitullin El-Baqara thot: "Fa idha qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadd dhikra." E kur ti kryeni obligimet, kur ti kryeni adhurimet, detyrimet tuaja, përmendni Allahun. Ashtu qysh i përmendni prindrit e juaj, dhe Allahu thot ose edhe më shumë, edhe më fort se sa që i përmendni jo prindrit e juaj, edhe pse në këtë rrafsh, këtë drejtim, ka shumë për të dëshiruar, sepse ka prej atyre të cilët prindrit e tyre si përmenin kur. E ashtë ma keq kër e ka babën ose nanën që kalon veprat mira apo fjalët mira, e mos mja përmen kur, është shumë keq. E ashtë ma tepër kër kemi parasysh se që ato nana, që ata babalar jenë bo shkak, jenë bo sebeb, na të jemi këtu ku jemi, ata jenë bo shkak që ne të jemi besimtar, që ne të jemi musliman. Ata i duhet me i përmen, edhe duhet me i vizitu për së gjalli, për bëmirësia, ndaj prindve vazhden edhe pas vdekjes, ndaj duhet me i vizitu edhe pas vdekjes të tyre, edhe duhet me i kujtu me doa, me lutje të shumta, apo me sadaka, apo diçka të ngjajshme. Ka prej njerëzve të cilët kërkojnë vetëm të mirat e kësaj bote, thëtë Allahu. Femine nasi men je kulu rabbena atina fit dunja o malehu fil akhireti min khalak. Ka prej njerëzve që i thojnë Zotit o Zotin, na jep të mirat e kësaj bote. Mirë po në botën tjetër nuk ka asgjë. Ndërsa ka prej njerëzve, ka prej haxhilerve që i thojnë Zotit rabbena atina fit dunja hasana, wa fil akhireti hasana, wa qina adhaben nar. Që do të thot, o Zoti ynë, na jep të mirat të jetës së kësaj bote, na jep të mirat e botës tjetër të ahiretit, dhe na mbroj, na ruaj nga zjarri i gjehnemit. E këtyne ju pranohet, e këte kanë shpërblimin për ato që bojnë do. Dhe thonja, Rabbena atina fit dunja hasene, o Zoti ynë, na jep të mirat të jetës së kësaj bote, ka për qëllim të gjithat mirat që ty të bojnë dobi. Ai që është i varfën, hynë do pasunia. Ai që është i pamartum, në këtë doha hynë edhe martesa me një grua të mirë, apo me një burë të mirë. Ai që është pa fëmijë, në këtë doha hynë, do me thonë, edhe lutja që Zoti me furnizua me evlad, vajza apo djem qofshin të hajrit të dobishëm. Ai që është smunë, në këtë doha hynë shërimi ti, ata që kanë halle, ata që kanë brenga, ata që kanë mërzi, ata që kanë derte të shumta, në këtë dohën edhe lutja që Allahu më ia largua, do thot ato, më ia kompenzu, më ia zaventue me punë të tjera të mira. Andaj e lutim Allahun Teala që të na jap të mirat e tij të jetës së kësaj bote, aq sa kemi nevojë për to. Dhe të na jap të mirat e botës tjetër të ahiretit, edhe të na ruan nga zjarri i xhehenemit. اذا تنابون براي بانوره تجنيتت اقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم استغفر الله الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين وأصلي وأسلم على أشرف الخلق والأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تندروها بلزر بسيمتار نيريو فيجيلنت نيريو إذا منشم نيريو منشم ريكو يدسشم جدهارة بان بلانة جدهارة بان پرويكتة إذا ننيا أفات ما تجات سسافر نيسر أبو پرپاس نيسر. Dhe me qenë se son të hymë në një vit të ri hijgjrik, në kalendarin hijgjrik do të thëtë son të ndryshohen vitet, atëherë se cili prej nesh duhet të ketë një plan apo një program, se si do të shfrytëzon vitin e ri që po vije me pun të mira dhe të mbara. Me qenë se jemi tek haxhi, tek kjo ibadet, tek kjo shtylle islamit, prej tash
kur po ndahemi prej sezonës e haxhit, duhet përkatitemi për haxhin tjetër, ata të cilët i kanë kushtet, ata të cilët i kanë mundësit, se po e them, haxhi është një ritual, një adhurim, një ibadet që nuk mund përshkruhet në detaje, por është një ibadet që përjetohet, edhe pastaj ndoshta deri dikun mund të shpjegohet. Nuk mundemi absolutisht me parafru haxhin ashtu qysh duhet në përzemrat tona, deri sa ne të shkojmë në ato vende ku kanë qenë më të dashurit ton pejgamberët e Allahut, dhe t'i përgjigjemi ftesës Allahut dhe t'jemi mosafir të Allahut. Andaj prej tash filloni, sidomos ju çunat e ri, ju çka i keni mundësit materiale dhe i keni shëndetin, prej tash filloni përkatitjet për këtë sezon të begatshme që do të vije pas 19 muajve për haxhin, sepse nuk ka knaci më e madhe se sa me qenë musafir i krijuesit i të gjithë mëshirshmit, mëshiruesit fuqiplot Allahu Teala. Pastaj ata që e kanë kryer haxhin, mos ta njollosin haxhin e tyre me vepra të këqija, sepse vepra të këqija janë haram si para haxhi dhe pas haxhi, mirë po pas haxhi do të me pas shumë kujdes, sepse ata janë kthyer të pastër nga gjinohet e tyre, andaj të mos bojnë gjinohe edhe të mos e njëllosin haxhin e tyre. Pastaj duhet kemi parasysh edhe i badetet adhurimet e tjera të cilat na presin në vazhdimësi, dhe i begatshëm dhe i bereqetshëm dhe i sukseshëm është ai besimtar musliman që është në ato i badete adhurime ku Allahu e kërkon edhe ku Allahu dën. E muslimani gjorë dhe i shkret është ai i cili është në ato vende, është në ato punë që Allahu i ka ndaluar, Allahu i urren edhe Allahu i ndalën, ndërsa ai me gjithë urrejtjen edhe ndalesat që i ka bë Allahu, ai te i kalon kufit edhe xhinet në për ato vende. E lusim Allahun Teala me emrat e Tij të bukur që i ka dhe cilësitë e Tij të përsosura, të përkryera që të na falë neve. E lusim Allahun që t'i falë prindrit ton, dietarët, ulemat ton, mësuesit ton edhe të gjithë besimtarët musliman kudo që janë. O Zoti jon, ata që kanë vdek, mëshiroj. E ata që janë të smur, shëroj. E ata që janë të përçam, bashkoj. E ata që kanë borxhe shumë, me ila me mal të halallit, mundsoj o Zoti yn. O Zoti yn, ruaj edhe këtë popull ton, ruaj këtë vend tonin nga dashakqinjet dhe ata që punojnë kundër vendit edhe popullit ton. O Zoti jon, mundsoj këtij populli që në krye ta ketë ato që është më i miri, që në krye t'i ketë ata të cilët punojnë për këtë popull dhe këtë vend, e t'i largon ata që punojnë për interesa personale, familjare apo parciale. Allahu na mundsoft që të vetëdijsohemi, Allahu na mundsoft që të forcohemi dhe të bashkohemi, sepse vetëm të bashkuar do të jemi më të fortë, e kur t'jemi më të fortë atëherë edhe tek Zoti i gjithësisë do të jemi më të dashur. Allahu na falt. Allahu na udhëzoft, Allahu na ndihmoft, e në punë të mira dhe të mbara, Allahu na qoft. Inna Allahe wa melaikatahu ju salluna ala nëbi. Ja e juhe lëdhina amenu, sallu aleyhi wa sallimu teslima. Allahumme salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema sallajta ala Ibrahime wa ala ali Ibrahim, innaka hamidun majid. Wa barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema barakta ala Ibrahime wa ala ali Ibrahim, innaka hamidun majid. Allahumma izza l-Islam wa ansur il-Muslimin, wa adhilla shirka wal-mushrikin, wa dammir a'daaka a'daana a'da'ad-din, wa ansur ibadaka al-muwahidin. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام والمسلمين بسوء فاشغله في نفسه وجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين يا قوي يا متين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة يرحمكم الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.